Nga mostrat e marea nga personat e sëmur, është vërtetuar se një numër i madh i tyre janë pozitiv në COVID-19, të tjerët në virusin e gripit, të tjerët në adenoviruse, dhe pjesa tjetër për virusin sincicial respirator. Instituti për Shëndet Publik ka informuar se në dhjetor, viruset të ndryshme gjetën kushte për përhapjen e tyre, disa prej tyre të haruara gjatë viteve të pandemis. Në një javë janë regjistruar 58 raste me grip dhe 195 me COVID-19. Në spital ndodhen 17 pacient me COVID-19, 10 prej të cilëve janë në mbështetje oksigjeni dhe një në aparatet të respiratorit. Tani kur më pak se 200 raste me COVID-19 konfirmohen në baza javore, ambulancat janë të mbushura plot me pacient që ankohen për temperaturë, koll, teshtitje, rrjedhje hundësh, dhimbje gjoksi dhe dhimbje muskujsh. Analiza e fundit javore e Institutit të Shëndetit Publik tregon se janë regjistruar 58 raste të gripit. Nga materiali i ndar i marrë nga personat e sëmur, një numër i të cilëve është testuar edhe për COVID. Nga 11 mosra që u testuan për virusin respirator sincicial, 6 ishin pozitiv, ndërsa 2 të tjerë pozitiv në adenovirus. Për të gjitha këto zëmshimin e duhur, ilaçe për të ulur temperaturën kur ajo është e lartë dhe antibiotikët shmangen nëse mjeku nuk përcakton rrezikun e infeksionit bakterial. Parandalimi është i njëjti për COVID, mbajtja e distancës mes njerëzve, mos prekja objekteve që mund të kenë qenë kontakt me një të sëmur, larja e duarve me sapun dhe ujë për të paktën 20 sekonda, mbajtja me vete e dezinfektuesit. Natyrisht, maska mbron nga viruset të ndryshme, si dhe nga koronavirusi, dhe rekomandohet përdorimi i saj në vende ku nuk mund të ruhet distanca mes njerëzve.